الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Falenderimet, lavdërimet, adhurimet, hamdi qoftë vetëm për Allahun Azza wa Jall, ndërsa salavatet, selamet e përzemër të i dërgojmë shëmbëtyrës tonë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allah na bën prej tyre. Amin. Vëllezër të dashur besimtar, temat të cilat do të përkujtoja fillimisht veten time, pastaj inshallah do të përkujtoj edhe juve, ka të bëjë me temën vepërmirësia dhe shpjegimi i pjesëve të saj. Pra do të flasim për vepërmirësinë, po ashtu do të shpjegojmë edhe pjesët e vepërmirësisë, shpërblimet e vepërmirësisë dhe çështje tjera të cilat kanë të bëjnë me vepërmirësinë. Allahu xhaleshanuhu në surën 22 ajeti 77 na drejtohet dhe na thot Bismillahirrahmanirrahim: Ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum. O ju të cilët keni besuar, bëni rukun dhe sejdën. Pra, e ka përmend rukun dhe sejdën se janë pjesë kryesore të namazit. Me fjalë tjera nënkuptohet, o ju të cilët keni besuar, faleni namazin rregullisht me kushtet, normat dhe në kohën e tij. Wa'budu rabbakum, po ashtu kryeni edhe ibadetet tjera ndaj Zotit tuaj. Waf'alu l-khayr la'allakum tuflihun. Veproni vepra të mira në mënyrë që ju të jeni të shpëtuar, të jeni nga dhënjimtar dhe të fitoni edhe në dynja edhe në ahiret. Pra këtu Allahu xhaleshanuhu në mënyrë direkte mua dhe ty na obligon me punën e khajrit. Pra thot, waf'alul khair, veproni vepra të mira. Jini aktivitet në punë të khajrit. Të jesh në lëvizje gjithnjë që ti të bësh punë të khajrit. E nëse ne e dëgjojmë Allahun xhaleshanuhu, falim rregullisht namazin, zbatojmë rregullisht ibadetet tjera, por nuk mjaftojmë vetëm me to. Shif, Allahu xhaleshanuhu të mjaftojshin vetëm për vete, do të mjaftonte vetëm falë namazin, bëri ibadetet tjera, edhe ti do të jesh, do thot, fitimtar. Por Allahu e vazhdoi ajetin kuranor. Nuk e la vetëm namaz, ibadet dhe kaq. E fatkeqësisht do besimtar sot mjaftojnë vetëm me veprën, do thot për vetveten e tyre. Dhe nëse bisedon, diskuton, aq thot dhe unë fali namaz, elhamdulillah, ju ruhem mëkateve të mëdhaja, i kri ibadet e tjera dhe unë jam mirë. Nëse kështu veprojmë vëllau im, në bazë të ajetit kuranor, ende nuk jemi mirë. Po kur do të jemi mirë, kur do ta vazhdojmë edhe pjesën e ajetit, çfarë thot Zoti? Waf'alul khair. Vazhdoni të bëni edhe punë tjera të mira. Pra me namaz, ibadet, plus edhe aktivitetet tjera të khajrit, atëherë me lejen e Allahut do të jeni fitimtar. Me një vend tjetër, Allahu xhaleshanuhu duke na urdhëruar që ne të jemi të përkujdesshëm ndaj aktiviteteve të khajrit në çdo çështje të jetës tonë, qofshin në xhami, në humanitet, në arsim, në shëndetësi, kudo qoftë, nëse lipet diçka që ne të bëjmë plus veprimtari të khajrit, ajo veprimtari është e urdhëruar nga Allahu xhaleshanuhu. Allahu xhaleshanuhu thot kështu: Lejsa alejke hudahum. Ti thot, o Muhammed, nuk ke mundësi që ti
ti drejtosh ata në rrugën e drejtë. Walakin Allah yahdi man yasha. Mirë po Allahu e udhëzon kënd të doj aj. Pra, kush dëshiron ti me zor, s'u shtin dikënd të udhëzohet apo të bëj vepra të mira. Po Allahu është ai i cili ua mundëson. Mirë po kujt, Allahu thot, unë ja mundësoj çdo njeri që dëshiron të bëj vepra të mira, unë ja mundësoj të bëj vepra të mira. Pra mos thuaj se s'mundem, mos thuaj s'di, mos thuaj s'kam kapacitet. Po thuaj nuk du të bëj vepra të mira, nuk du të bëj aktivitete shtesë. Se nëse dëshirojmë, atëherë Allahu na mundson që ne të bëjmë vëllezër. Pse se Allah thot, men jahada fina lanahdiyana subulana. Kush mundohet për punë të mira, unë thot Allahu do t'ja rregulloj rrugën atij, do t'ja rregulloj rrugët dhe do t'ja mundsoj që ai të bëj vepra të mira. Por është problemi se ne a kemi vullnet, ne andajmë kohë, ne a japim nga mundi jon për vepra të mira. E Allah thot, ulakin Allah yahdi man yasha. Allahu e udhëzon kënd të doj, pra ai i cili dëshiron, Allahu do ta udhëzoj, me zort nuk shkon. Wama tunfiku min khairin fali anfusikum. Thot o njerëz, a çfarë ju e jepni për hir të Allahut nga pasuria juaj? Allahu është i pasur për të. Allahu nëse don atij çfarë ti i ndihmon e bën shumë më pasanik se ti dhe ti të bën në vendin e tij. Ky është Allah, pasuria është në dorë të Allahut, shëndeti në dorë të Allahut, familja në dorë të Allahut. Po Allahu thot, ju jepni nga ajo të cila unë ju kam dhënë juve, sepse e mira e saj do të kthehet përsëri për ju. Wama tunfikuna illa ibtigha'a wajhillah. Wama tunfiku min khairin yuwaffa ilaykum. Mirë po, bëni kujdes, atë që e jepni nga pasuria juaj, nga mundi juaj, do të thot, nga kapaciteti juaj, bënja vetëm për hir të Allahu xhelleshanu dhe duke shpresuar kënaqësinë e Allahu xhelleshanu. Wama tunfiku min khairin yuwaffa ilaykum. Sepse çdo hajër, kujdes vëllezër, kjo le të jetë një nxitje më e madhe që ne të bëjmë hajër, që ne të jemi të kujdesshëm ndaj hajrit. Thot, dinja se çdo njeri prej jush, çfarë hajri të bëj, çfarë do vepër të mirë, çfarë do aktiviteti të mirë të bëj, çfarë thot Zoti, yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Allahu do t'ja u kthej dhe do t'ja u pagu juve atë mund, atë pare, atë kohë, atë çfarë ju e jepni me sinqeritet për hir të Allahut. Allahu thot do t'ja u paguaj juve edhe më shumë se sa ti që ke dhënë, shumë fishin e saj do ta kthej. Wa antum la tudhlamun, dhe ju as pak nuk do t'ju bëhet zullum në atë çfarë ju e keni dhënë. Vazhdon Allah thot, lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Dhe kjo është një çështje shumë e rëndësishme vëllezër që ne ta kapim. Thot Allahu, dhe fukarat të cilët janë të kufizuar në aftësitë e tyre. Pra është fukara dhe është i kufizuar në aftësitë e tija. Është psakat, apo e ka vështirë, apo e ka rënd, ka një arsye që ai fi sabilillah la yastati'una darban fil ard, pra ka një arsye dhe ai nuk mund të ecë në për tokë, të punoj dhe të fitoj, dhe të thot rrezikun për veten dhe familjen e tij. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Ndërsa njerëzit mendojnë se ato njerëz nuk janë të aftë, janë dembel dhe nuk duan të punojnë. Mirë po, nderi i tyre, karakteri i tyre, ma shumë pajtohen që ata të rinë dhe të durojnë urinë për veten dhe familjen dhe nuk dalin që ata të lipin, nuk i lën nderi dhe karakteri i tyre. Mirë po, ti e din se ai është i pamundur, ti e din se ai e ka vështirë, atëherë ti obligohesh ti lipësh fukarat,
ti obligohesh ti lipësh të pamundurit. Ti obligohesh ti kërkosh ata dhe ti vadin situatën e farefisit tënd. Ti e din situatën e familjes tënde. Ti e shef dikën se ai punon, mundohet, mirë po rroga është aq 300 euro dhe kush e ka 300 euro. Ose edhe shumë rroga edhe më pak, mundohen dhe ti mos prit që ai të ta trokas derën, se ndoshta nderi i ti, karakteri i ti nuk do ta bëj ai, do të qëndroj uri dhe do të duroj uri për veten dhe familjen. E nëse ti e kupton dhe e din dhe duhesh ti ta kërkosh atë njeri dhe kur do ta shohish, ti duhet të jesh ai i cili ja troket derën që ti ndihmosh atij, sepse në fakt ti i ke dhënë me ndihmën ndaj atij, i ke dhënë borxh Allahu dhe ke investuar te Allahu xhalleshanu. Allahu do ta merr atë parën tënde, do ta shumëfishon dhe do ta kthen përsëri. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Ju thot i njihni ata njerëz me shenja dalluese të tyre. Ti e dallon se ai është mundohet. Mirë po aq e ka kapacitetin. Dhe ti e dallon se aq e ka kapacitetin. Për atë thot Allahu mos u bëj xahil si i paditur për situatën e tij. Por atë e ndalon që të lip karakteri dhe nderi i tij. E ti shko dhe shtria dorën atij. Wa ma tunfiku min khairin fa inna Allaha bihi alim. Dhe rini rahat për gjithçka çfarë ju e jepni, Allahu e din dhe do t'ju shpërblej për atë. Po ashtu o vëllezër. Me një vend tjetër Allahu xhalleshanu, duke na nxitur mua dhe ti që të jemi aktiv në çdo aspekt të jetës tonë, edhe në xhami, edhe në humanitet, në shëndetësi, në shkollë, në arsim, kudo qoftë, që ne e kemi mundësinë që të bëjmë punë të hajrit, të jemi të parë çfarë garojmë në ato punë. Allahu thotë kështu: "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Dhe kush prej jush bën një punë të hajrit, qoftë edhe sa një thërmi, atë do ta sheh para Allahu xhalleshanu shpërblimin e saj. Mirë po bëni kujdes që çdo njeri prej jush i cili bën edhe punë të keqe, qoftë edhe sa një thërmi, edhe të keqen do ta sheh para Allahut xhalleshanu. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke na nxitur mua dhe ti o vllau im dhe duke na shpjeguar mundësitë dhe duke na shpjeguar pjesët e vepërmirësisë, ai neve na thot kështu: "E dalu alel khayri ke fa'ilihi." Ai i cili bëhet sebeb, udhëzon për një vepër të mirë, e ka sevapin dhe vlerën e çdo njerit i cili do të punoj me atë vepër që ai është bërë sebeb. Bënu sebeb që t'u lehtësosh mësimin të tjerëve. Bënu sebeb që t'u lehtësosh të tjerëve kalimin në rrugë. Bënu sebeb që t'u lehtësosh njerëzve çdo çështje të jetës së tyre, sepse çdo njeri që do ta shfrytëzoj atë që ti e bë sebeb nga vepra jote e mirë, ta dish që Allahu xhalleshanuhu do të shpërblej për atë. Po ashtu o vëllezër, me një hadith tjetër thot pejgamberi alayhis salatu wassalam: "Men sanna fil islami sunnatan hasana, falahu ajruha wa ajru man amila min ba'dihi, min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a." Dhe kush prej jush bëhet sebeb për një punë të mirë, do ta ketë sevapin e çdo njeri që e bën atë punë dhe atij nuk i zvoglohet asgjë nga ai sevap. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a. Mirë po bëni kujdes, kush bëhet sebeb që në islam dhe tek njerëzit të bëhet sebeb për një vepër të keqe, pra ai bëhet sebeb që tjerët të vazhdojnë me atë të keqe që ai e ka bërë sebeb atë të keqe. Çfarë thot pejgamberi alayhis salam? "Kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi yunqasa min awzarihim shay'a." Ai thot do ta bardh mëkatin, do ta bardh gjinahin e çdo njerit që do të veproj me gjinahin të cilin ai është bërë sebeb. Pra vëllezër të dashur, vepërmirësia. Ç'është vepërmirësia? Pra nga ajetet dhe hadithet, ne e kuptuam se vepërmirësi është çdo vepër të cilën Allahu xhalleshanu dhe pejgamberi alayhis salam
e ka sqaruar, e ka qartësuar si të mirë. Dhe në vepërmirësinë është çdo vepër e cila ju bën dobi njerëzve, pa dallim race, kombi, gjinie, feje, pra pa asnjë dallim, derisa një vepër ju bën dobi njerëzve, dhe ajo vepër është e lavdruar në trurin dhe në aspektin logjik të gjithë njerëzit, ajo vepër hin në veprimtarin e mirë të cilën Allahu Gjellëshanuhu dhe pejgamberi sa ne ka sqaruar dhe për të cilën Allahu do të na shpërblej edhe në dynja edhe në ahiret. Pra, çdo udhëzim që e udhëzon dikënd për një hajër, çdo pasim të sunetit të pejgamberit alayhis salam, pastaj çdo vepër nga e cila kanë dobi njerëzit, pa dallim race, kombi, gjinie, feje, dhe kanë dobi kafshët, të gjitha këto vepra të mira, sa ma shumë që ne t'i bëjmë, vëllezër, t'i veprojmë, aq më shumë do të plotësojmë karakterin ton si njerëz. Aq më shumë me këto vepra të mira do të afrohemi te Allahu Gjellëshanu. Po ashtu, me këto vepra të mira, ne sforcojmë lidhjet njëri me tjetrin si shoqëri njerëzore, mbrojmë shoqëri njerëzore nga e liga dhe i udhëzojmë ata nga e mbara. Kjo i ngjan, o vëllezër, vepërmirësia, si një peme që rënjët i ka thellë në tokë dhe degët i ka të larta dhe frytet e saj, bereqeti i saj, nga çdo anë shërben dhe ju bën mirë, do të thotë, mbar njerëzimit. Kjo është vepërmirësia. Për atë, vëllezër, qëllimi kryesor dhe qëllimi më i lartë i jetës së njeriut duhet të jetë që ai të bëj vepra të mira. Kjo është shumë e rëndësishme. E përsëris nga rëndësia që e ka. Qëllimi kryesor në jetën tonë, o vëllezër të dashur, duhet t'ja bëjmë ne, unë dhe ti, që unë të bëj vepra të mira, kudo që unë kam mundësi, që unë të urdhroj për të mirë, që unë të ndaloj nga e keqja, që unë të nxis të bëjnë ibadete, mirësi, dhe unë të nxis që të largohen njerëzit të ri dhe të tjerët nga e keqja. E nëse ne, o vëllezër, vazhdojmë dhe ja bëjmë qëllim kryesor, çdo njeri vetes tonë, që unë që sot qëllim të jetës time është që unë të bëj vepra të mira dhe të largohem nga veprat e këqija, atëherë bashkarisht ne si shoqëri njerëzore dhe veçanërisht si musliman, fillimisht do të arrisim njerëzillëkun ton si njerëz. Pra do të jemi fillimisht të kompletuar me cilësit e të qenurit njeri që Zoti e bëri njeriun krijesën më të dalluar, më të bukur në faqe të tokës. Dhe mandej me vepra të mira do të arrim edhe kënaqësinë e Allahut Gjellëshanu. Vëllezër të dashur, Islami, të cilin ne jemi pjesëtar dhe pjesë e tij, ai ka bërë një baraspesh mes punës dhe aktiviteteve të cilave ne fitojmë mirësi në këtë botë dhe aktiviteteve dhe punëve tona që fitojmë mirësi për botën tjetër. Pra, Islami na urdhron që ne të punojmë vepra të mira, të cilat neve na sigurojnë kënaqësi në këtë botë, mirë po t'i japim më shumë rëndësi veprave të mira, të cilat do të jenë, do thotë, në botën tjetër më të rëndësishme. Për të, Allahu Gjellëshanu thot, pra për këtë baraspeshim mes veprave për ahiret dhe për dynja, që të mirën e tyre do të shpresojmë më shumë në ahiret dhe për disa prej tyre më shumë në dynja, Allahu thot kështu: el malu wal banun zinetul hayatit dunya. Padyshim që pasuria dhe fëmijët janë zbukurim i kësaj bote. Pra kënaqu, mundohu, puno që të fitosh, do të thotë, nga pasuria sa ajo është zbukurim në këtë botë. Po ashtu të kesh fëmijë është zbukurim i kësaj bote.
wal baqiyatu salihati khairun inda rabbika thawaban wa khairu amala. Mirë po, veprat e mira tjera të mbetura për tek Allahu Gjelleshanuhu, ata janë shumë më të mira dhe shumë më të dobishme se sa të kësaj. Pse? Se veprat që i bëjmë dhe shpresojmë shpërblimin për botën tjetër, mirësitë e botës tjetër janë pra të xhenetit shumë më të shumta dhe për dallim nga mirësitë e kësaj bote do të jenë të përhershme. Pra, veprat të mira llogariten të cilat në botën tjetër janë më të vlerëshme, është përkujtimi i Allahut në subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Pastaj me faljen e namazeve nafile, pastaj me leximin e Kur'anit, me mësimin e fesë islame, mandej me ndihmën e të tjerëve për t'i udhëzuar për ndonjë ibadet e kështu me radhë. Po ashtu, Allahu Gjelleshanuhu duke na treguar atë baraspeshën dhe se na fton që t'i japim më shumë rëndësi veprave në të ahiretit, sepse mirësit, shpërblimi i veprave të ahiretit është shumë i madh nga veprat të cilat na sigurojnë kënaqësi në këtë botë. Allahu Gjelleshanuhu thotë kështu: "Fema utitum min shay'in famata'ul hayatid dunya." Pra, çdo mirësi të cilën thot Allahu unë u jap juve, ajo nuk është asgjë tjetër përveç se kënaqësi në këtë botë. Wa ma inda Allahi khairun wa abqa, ndërsa mirësitë Allahu Gjelleshanuhu janë më të khairit, janë më të mira, wa abqa dhe do të jenë të përhershme. Për kënd janë këto të mira? Lilladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Pra nëse dëshironi që të mbani baraspeshën mes punës dhe aktiviteteve që ju sigurojnë mirësinë në dynja dhe më shumë në botën tjetër, ato arrihen me besim të sinqertë te Allahu Gjelleshanuhu dhe me mbështetje të punëve tona te Allahu Gjelleshanuhu. Vëllezër të dashur, vepërmirësia me llojet e saja në të cilat na nxit Allahu Gjelleshanuhu. Pra ne e pam prej fillimit se Allahu gjithnjë na fton në vepra të mira. Dhe disa nga ato i spjegon më detajisht dhe për disa të tjera na fton në përgjithësi. Mirë po, si për kufizim, ne mund të themi se ai Allahu na fton që ne gjithnjë të garojmë në vepra të mira e jo të tërhiqemi nga veprat e mira. E nëse ne e dëgjojmë Allahun e lartëmadhërisëm dhe që sot unë nuk do të pres prej të tjerëve të bëjnë ndonjë vepër të mirë, po unë do të jem i pari i cili garoj që unë ta bëj atë vepër të mirë, kudo që të paraqitet nevoja për atë vepër të mirë. Kështu ne o vëllezër nëse veprojmë, ne padyshim që në këtë mënyrë ne do të arrijmë që të jemi më afër Allahut Gjelleshanuhu. Në këtë mënyrë ne do të arrijmë që të bëhemi të dashurit e Allahut Gjelleshanuhu. Ne në këtë mënyrë do të arrijmë që të praktikojmë një sunet të pejgamberit alayhis salam. Ne në këtë mënyrë do të sigurojmë aktivitete, do të sigurojmë drejtësi, do të sigurojmë paqe, do të sigurojmë harmoni dhe do të sigurojmë çdo mirësi për ne si musliman dhe për mbar shoqërinë islame. Pra vëllezër të dashur, të bëjmë kujdes e të garojmë në punët e hajrit, e jo të bëhemi dembel edhe të bëhemi që ne të largohemi nga punët e hajrit. Për atë, Kur'ani famëlar të vëllezër, na fton dhe na nxit që ne të jemi pjesë e çdo aktiviteti shoqëror dhe fetar i cili është në dobi të mbar njerëz dhe madje edhe në dobi të kafshëve dhe çdo krijesë të cilën e ka krijuar Allahu Gjelleshanuhu. E nëse ne vazhdojmë kështu, padyshim që Allahu Gjelleshanuhu me vepërmirësinë tonë do të na siguroj lumturi edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Men dalla ala khair", pra kush udhëzon, mëson, bëhet sebeb
dhe është aktiv dhe bën aktivitet ala khair për çdo vepër të mirë, çfarë thot? Felehu mithle ejrihi mithle ejr failihi, dhe ai për atë aktivitet që është bërë sebeb do të merr sevape për çdo njerin i cili do ta veprojë atë aktivitet. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke i nxitur besimtarët që ata gjithnjë të jenë aktiv në vepra të mira e jo të jenë pasiv e të presin nga të tjerët, ai e kapi një ditë për dorë Hazreti Aliun pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. E kapi për dorë dhe i tha, pra pse e kapi për dorë? Që ti tregoj më mirë që muslimant të kujdesen për vepërmirësinë dhe gjithnjë të jenë aktiv në vepërmirësi. Çfarë i tha? O Ali, bëj kujdes që ti udhëzosh njerëzit në rrugë të mbarë, në rrugë të mirë, se nëse arrin që ti të bëhesh sebeb që një njeri ta udhëzosh në rrugën e drejtë, do të kesh mirësi për atë punë dhe aktivitet që e ke bërë, vlera më shumë se sa ka e gjithë toka dhe qielli. Pra nuk e dim o vëllezër se ku do të del sevapi i veprave tona. Për atë gjithnjë duhet të jemi vigjilent dhe të garojmë që ne gjithnjë të jemi aktiv në punë të mira. Po ashtu vëllezër të dashur, Allahu na fton që ne ta ushtrojmë, ta mësojmë veten tonë dhe t'ja bëjmë parim vetes tonë garimin në vepra të mira. Për atë Allahu Gjelleshanu thot: wa aqimu s-salate wa atu z-zaka. Pra i spjegon këtu në mënyrë të veçantë disa punë të mira, pastaj edhe në përgjithësi të gjitha veprat dhe veprimtarinë e mirë. Thot: wa aqimu s-salate wa atu z-zaka. Falnja namazin dhe jepnja zekatin. Wa aqridullaha qardan hasana, dhe jepni borx të mirë për hir të Allahu Gjelleshanuhu. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Besoj se kjo ajet na mjafton o vëllezër që unë dhe ti që sot kur të dalim prej këtu të interesohemi në çdo çështje, në xhami, në humanitet, në vendin ku jetojmë këtu, në çdo çështje që ka aktivitete dhe ju bëjnë dobi njerëzve dhe çdo njeri dhe çdo krijese, që kur të dalim që këtu të marrim që veprimtari dhe vullnet që ne të garojmë në vepra të mira. Besoj se nëse e dëgjojmë këtë ajet kuranor do të na kishte mjaftuar që ne kur të dalim që këtu të ndryshojmë dhe të interesohemi, të pyesim dhe të fillojmë të veprojmë dhe punojmë në aktivitete të hajrit. Shihni çfarë thot Allahu, thot: falnja namazin, jepni zekatin, jepni borx të mirë për hir të Allahut dhe me borx nuk jep borxhlut, po ja jep Allahu, thot: wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair. Kjo është shumë e rëndësishme. Thot çdo punë, vuluz lezer, ajet kuranor, s'është fjalë ime. Çdo punë të mirë, të hajrit që ju e veproni. Shif, nuk thot as besimtarve, as nuk thot, pra çdo vepër e mirë, çdo vepër e mirë që ajo është e dobishme për ndonjërin dhe e dëmshme për asnjërin. Çfarë thot? Tajiduhu inda Allah. Atë thot ju do ta gjeni te Allahu dhe do të shpërbleheni për atë te Allahu Gjelleshanu. Hua khairun wa a'zamu ajra. Thot kjo punë, pra aktiviteti, garimi i juaj në punë të hajrit, ama çdo punë e hajrit, ta dini thot hua khaira, ajo është më e hajrit për ju nëse dëshironi të bëni më të hajrit. Pra kush prej nesh nuk dëshiron të bëjmë më të hajrit? Çdo njeri ne dëshirojmë që ne të bëjmë më punën të hajrit te Allahu Gjelleshanu. E Allahu tregon se puna më e hajrit është ai aktivitet që ajo punë kthehet për dobin e njerëzve. E çfarë do të pasojë? Allah thot: wa a'zamu ajra. Dhe për atë aktivitet tëndi dhe punën tënde të hajrit, që dobia e saj është kthyer te njerëzit, Allahu do ta shpërblej
dhe do ta kthej. Ti thot Adhim është shumë e madhe, gjigant. E Allah nuk thot do ta kthej me një shumë maramendse atë aktivitetin tënd. Po thot Adham, maksimumin e mirësisë time, unë do ta shpërblej ty atë aktivitet, atë kohë, atë mund dhe atë angazhim që ti e bën për të mirë. Wastaghfirullah, inna Allaha ghafurur rahim. Fa kërkoni falje te Allahu, thoni astaghfirullah, se vërtet Allahu fal dhe mëshiron shumë. Lutim Allahun e lartëmadhërisëm na bëj neve, t'i bëj fëmijët tanë, t'i bëj mbar besimtarët nga ata të cilët gjithnjë veprojnë vepra të mira dhe t'i bëj nga ata të cilët gjithnjë garojnë në vepra të mira. Amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.